Këtë e prishën, këtë terenin të me prishën, fëmijët s'kanë kulozin fare. Ta bëjmë si kompleks arsimor kulturor këtë, ajo tjetë në funksion të shkolla, e vëtëm të kësaj shkolla, dhe shkolla e tjera, e shaka, për aktivitetet kulturore, për orë mas dite, për vizatim, për koncerte, për du të shohim se si është.